إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فرندريمي تقون فتم الله تمذرشم salavat mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mbi shokët e atij dhe ata që pasën më të mirë deri në ditën e Kiametit. I dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur akon një gjallë, i ka paralajmëru muslimant për fitnet që të të vinë. Madhja i sallallahu aleyhi wa sallam o konë kefil, o konë garantës për ata se të të ndalë fitnen në ummet, ndërsa sa i përket jetës e ummetit islam, muslimanve në kohën e sotit, kur Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam nuk është gjallë, nuk është në mesin e muslimanve, atëherë i kalon shokët e vetë si garantës, atëherë e kalon diturin si garantës, atëherë e kalon ibadetin, adhurimin e Allahu subhanahu tala si garantës, që njerëzit mos të binë në të sende. Ndër njerëzit të cilët janë shkollue në medresën e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam dhe kanë diplomu të aj aleyhi sallatu wa sallam, në konë edhe Hudhaifa ibn Yamani radiallahu anhu. Hudhaifa ibn Yamani ka qenë sahabiju i cili ka ditë sekretet e Muhammedit aleyhi sallatu wasalam, i cili në ka thonë një fjallë. Fitnet i paraqiten zemrave një pas një. Wa ju kalbin e shrabaha, ajo zemr e cila e thith fitnen, ajo fitnen bet në të zemr. Ajo zemr, ajo shpirt, ajo mendje e njëriut, ato sy që imbesin ndikon në të fitnë në para kiametit, e shrabëha, ka zemra që i thithin, si kur së njëri. Ka zemra që i thithin ato fitnë, dhe i përvecojnë, dhe bëhen të vetat, dhe shkojnë në ato njerëzi. Dhe njerëzit, musë e o mizat e cila shkon, bëhen si kur e o mizat e cila shkon në pislëk. Allah në hajrujt zemrat. Pëndajsë, Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu an e ka përshkruajt ata se si mundet me diktu njeriu mas pari se ka rënë në fitnë. Si mundet njeriu me diktue se ka rënë në fitnë? Transmeton Ibn Abi Shayba dhe Hakimi nga Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu an, i cili ka thonë: nëse dëshiron me dit se a ke rënë fitnë apo jo, dëgjo. Nëse dëshiron me dit se a ke rënë në të fitnë të kiametit, në të tym, në të sendit të cilat nuk janë të qarta para kiametit, atëherë në dëgjo. Atë shiko, a je prej njerëzve të cilat e ki konsideru një gja se është halal, pas të e ki konsideru se është haram, dhe a je prej njerëzve që e ki konsideru një gja haram, pas të e ki bo halal ata? Nëse je kështu thotë, dije se kiran fitne. Nëse je kështo, dije se kiran fitne. Anë tjetër, Ebu Mes'ud i Bedri radiallahu an i ka thon: i'hid ileje, o Hudhaifa, o Hudhaifa, tregom mi fjalët e fundit që du të mi e thonë besimtarit. O Hudhaifa, ti e kon shoki për Amerikë për lejtë sëllam dhe e kon sekretari ti, ja ki ditë sekretet, dhe ki mësu fitnën, dhe ki mësu shërrin. I ka thonë: o Hudhaifa,
mi trega fjalët e fundit që duhet mi dit besimtar për më rujt. I ka thonë Hudhejfe Ebu Mes'ud el Bedrit radiallahu anhuma, i ka thonë tja dyshon as ka ardhë bindi ala për fejnë Allahut, ka thonë po më ka ardhë wa izzet a rabbi, pasha krenarine Allahut kam bindje, me i përdu me dit. Ka thonë inna dalale të haqqat dalale, devijimi më i madhë në si përfaqën e tokës, devijimi më i madhë në si përfaqën e tokës është që njerëju ta sheh një gjatë të cilën deri dje e ka patë keqe ta bëndë të mirë, dhe sendit të mirë ti thotë keq. Inna dalale të haqqat dalale, kjo është devijimi më i madhë, kjo është trembrimi më i madhë, kjo është ajo nga e cilën e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala në namazi, themi ghayril maghdubi alaihim walad dallin, o Zot mos na ban prej njerëzve të devijuar në dalalet sikur që janë krishterët, dhe mos na ban sikur jehudit. Këta e lusim Allahun xhallahu ala. E Hudhejfe ibn Yamani ka thonë Ebu Mes'ud al-Bedrit shoku të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nëse do me ditë fjalët e fundit, fjalët e fundit që e ndalin njeriu prej fitnes, dhe njeriu e ka ndonjë indikator që i tregon se a ka fitne në shpirtin e vet apo s'ka, a është i shtrembë në zemër apo nuk është i shtrembë në zemër edhe në mendje, dhe a është lepak ngjits për fitnën apo jo, atë dije në jetën tonë kur njëherë një gjaje të cilës i thot feja Allahu subhanahu teala se është e keqe, mos i thuj se është e mirë. Mos i thuj se është e mirë. Hallin të cilin e jeton ummeti islam sot, gjendjen të cilin e jeton musliman sot, është gjendje me njëherë pas rrejve, gjendje me njëherë pas duhanit. Duhan në gjënë arabe që o timi, të cilin e ka përmen për Ameri sallallahu sallam se para kiametit, o fi hi dëkhan, do të ketë tim, dhe aj tim i ban njerëzit, i ban njerëzit me ronë që të fitën që i përmen nga Hudhejfe ibn Yamani radiallahu anhu. Kur njerëzve duhet më ju ardhë fitnet, duhet më ju ardhë sprovat, duhet më ju ardhë masakrat, duhet më ju ardhë luftat për të kuptuar realitetin. Kjo ka qenë çdo herë, në çdo zaman, kur muslimant se kanë ditë rrugën tamam. Kur muslimant nuk e din rrugën tamam. Allahu xhallahu ala nuk i ban zullum kërkujna. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i ban zullum kërkujna. Benu Israelt i ka humbë në teritar të vogël sa ka zi baba 40 vite. Benu Israelt janë humbë në teritar të vogël sa ka zi baba 40 vite. Pse? Nuk kanë ditë me gjithë rrugën, nuk kanë ditë me nështru hakut, kanë qenë njerëzit të fitness dhe kanë shku pas fitness. Edhe umeti islam sot vazhdon duke ndjekë me nëhegjet huja, me të hodat huja, vazhdon duke i ndru se endet të cilat djeri djej ka po haram. Sot isheh alal me epsh, me të kanme, vazhdojnë kështu musliman deri sa të ndodhin disa prej musibeteve, disa prej fitneve, e të ishojnë sendet se ndryshe kanën. Atëher në fund e marrin vesh mas shumë viteve se kjo ka në kanë rruga Allahut subhanahu wa ta'ala. Në fund e shojnë njerëzit se kjo ka në kanë rruga e Allahut subhanahu wa ta'ala. Apo duhet, se kur që ndodhë në kohën e sodit, në veçantin në këtë Ramazan, duhet me pa muslimant, duhet me pa muslimant rezultate, në si përfaqe, nga ona e njerëzve të cilat luftojnë 3-4 vite për të mirën e muslimanve, nga ona e njerëzve të cilat quhen sot mujahida, në rrugën e Allahu subhanu tala të cilat i ka sunu e gjithë dunjaja, fi kausin wahid, me një shihit për njëherë i gjujnë ato njerëzi, sot, kush i ndjekë medijumet e botës arabe, në param ato medijume, nuk ju kanë mbetë fjalë, në botën arabe nuk ju kanë mbetë fjalë, vetëm se mi lavdur mujahidat, me rastin e Sirisë, me rastin e Irakit, me rastin e Egjiptit, me rastin e lindjes së mesme, me rastin e ngutjes së ardhjes së dëgjalit nga ana e lobit të jahudve në Amerikë. Ata e ngusin, ata dhe me ofit në sa ma shumë, dhe me kalë sa ma shpejt, se e besonit ta.
Dhe gjendja e umetit islam me fitnet që do të vijojnë në të ardhmen është ajo gjendje e një fëmije i cili fëmij ngucet prej dikujt i cili është i madh apo i cili fëmij mendon se është më i fortë në momentin që pason disfat shkon e thirr babën e vet. Baba i jahudve, baba i fitnezive më të mëdhenj në sipërfaqen e tokës është dëxhalli. Dëxhallin e kanë babat. Sikur që edhe këtë dëxhall baballar do t'i ketë një gjyqë më gjust. Do t'i ketë njerëz më të fortë. Dhe në vazhdimësi çdo shtet sot, çdo shtet sot në dunjë, prej shteteve të mushrikëve, shteteve demokrate, shteteve komuniste e kështu me radhë, e ka një dogmë të kuqe. Të cilën dogmë të kuqe e rrun. Sikur që i kërstënot Korea Amerikës, ma atë dukme të kuqe. Qashtu edhe krishterimi i sotëshëm zbashku me jahudit në këtë aleancë janë kundra muslimanëve, në këtë aleancë të pa diskutushme që kanë kundra islamit dhe muslimanëve, i përdorin në të madhe, i përdorin në të madhe, do t'i përdorin në të madhe, një grup të madhe të njerëzve të cilët përkacohen në islam, të cilët mendojnë se me politikë kanë më zhitë problemet, dhe në fund, në fund do të ndodhin që të thertora si kur që ka fillu me ndodhë thertoria e shamit. Të cilët i ka lemrua i dërgumi Allahu sallallahu aleyhi wasallam. Në në ka para lemrua Allahu gjelle wa gale se kur njerë walen në tërdha anker jehudu walen nësara hatta të të bja milletahum jehudit edhe krishtet nuk naqen me fete juve dërisa ti pason një ata dërisa ju të baj tabi dhe rasti e Egjiptit nuk është larkë. Dhe rasti i Siris nuk është lartë për kësaj. Dhe rasti i Irakut nuk është lartë për kësaj. E lusim Allahun Gjellala që Allahu subhanëtërat i mushmen edhe gadishmën Arabik, edhe Saudien, edhe tjertë, prej vendeve muslimane. Nga se cëtë nxarë që i ka përmen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la me hale, pa tjetër do të ndodhin. Cëtë nxarë që i ka përmen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pa tjetër do të ndodhin. Për të cilat gjana tha sallallahu alaihi wasallam, se ushtrit muslimane do ndanë në tre pjesë. Gjundu mbil Irak, një grup i ushtris do tjetë në Irak, një grup i muslimame do tjetë në Sham, një grup i muslimame do tjetë në Jemen. Fa alejkum bi Shami, tha sallallahu alaihi wasallam, kapon i për Shamin. Dhe ajo procedur ka vetëm se ka fillu e të mendoj të muslimat. Dhe faktorizimi i musliman vetëm se ka ndodh, ka fillu mendoj në dunja. Mirë po, aja që është tem, sot, është fitnja që i godet njerëzit në zemrat vete. Fitnet që ka paralemru Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Të Allahu gjellewa nuk shkot me hatër. Të Allahu subhanu wa ta'ala së pravohë njerëzën dunja. Në këtë dunja kemi hardhë me angër me pi. Apo? Hajna dhe pina dhe jetojna. Me ushtu, me jetu këtë jetë, vallahi vetëm për një gjamë, në apo Allahu qëfar më aldhjena. Vallahi vetëm për një gjamë, në apo Allahu subhanu wa ta'ala qëfar më aldhjemi. Dhe këtë gjamë, e ka paralemru Hudhejfja radiallahu anhu. Këtë gjaj ka mësu të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kjo jetë që jetojnë anë sot me karimin e kosh, me problemet që është, me problemet që i ka njëri ju, fillon njëri me deformu fejnë. Andaj deformu qdo gjaj në këtë dënjë, mas e deformu fejnë. Nëse më nëshme deformu të që me tjeta deformu, ama fejnë mas e deformu, mas e prish, mas e laka, mas e lajthit, me ndjen të anë ruje. Kisa habi për Amerit sallallahu aleyhi wasallem va kon ajo garantës e sahabeve që ka lajmru njerëzë që ka në fitnja. Amer ibn al-Khattabi kër ka jetu në mesin e musliman va kon ajo garantës ajo derë që i ka rujt muslimant mësbera njerëzit në fitnë, mësbera njerëzit në sprova, mësme u sprovu në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndë gjojnë që ka thonë për Amerit sallallahu aleyhi wasallem në dua Muhammed sallallahu kër ka lut Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Allahu gjelewala Allahume la të gjal musibet na fi dinina o zot. Mëse banë fatkecinë tonë në fejë. Fatkecinë e ka mundësi me konë në fmi, e në ngru, e në familje, e në rrëth. Mirë po, ma e kej që është me të ndodhë në fejë në Allahu subhanahu wa ta'ala. Ma e kej që është me ndodhë me po një gja, që dheri dje, tha, Hudhejfi ibn Jemen, ma kun të tunkir, një gja, që ki zonë të keqe, i mësu me ata. I mësu me ata. E fitnet e kiametit do të asilin këtë më të madhë. Fitnet e kiametit, ditë që vinë për muslimant, do t'i spravon Allahu subhanu tala dhe rrethi i besimtarve do të ngushtohet. Andaj, grupi i besimtarve që do t'jen me Isën a.s. në turisina janë shumë a pak. Pak janë dhe zdi. Nuk janë shumë. Dhe gjdo luft që Allahu subhanu tala do t'a bënd të muslimant, dhe gjdo kurt që e bëjnë një besimtart, do t'merë një hisë për muslimanve. Do t'merë një hisë për muslimanve.
deri sa ta bin atë dukmën e kuqe që e kanë dëgjallin, i cili merë shumë. Edhe veç anë ti gratë e muslimanve, edhe veç anë ti të mendje letët e muslimanve, në veç anë ti e ta njerëzit të cilët hakoma në shpirtin e vetë s'kanë largu, ala s'kanë largu për në fitness. Nëse ki fitness zemër, dhe fitnja është jashtë, ato e në magnet, për puthën, bashkohën, lidhën zbashku, dhe fitnja vazhdo. Dhe fillon më shri njerë ju, ta mënë si puna e bretkocës me ujin. Ta mënë si puna e bretkocës me ujin. Andaj, hedhari, kujdes dhe me pas muslimarin në kohën që jeton, në kohën e fitneve. Le t'i shesinit ma mirë, mos në i vizatojnë, sendet t'i besimtartë mi pa na, se në gjare që ne i bojnë ata, ata me kuptuna me në dalë gjumi. Me dy senen, ose të t'kuptojnë me hadithet Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, ose të t'kuptojnë me fjallë sahabeve, me fjallë djetarve, me liber të Allahut subhanu ta'ala, ose nëse nuk e kupton këta, kemi kuptu kaderin Allahut. Nëse nuk e kupton këta, kemi kuptu kaderin Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, në gjarët e kiametit sjedhin të musliman thërtore. Kjo nuk e për t'i frigu muslimant. Ama sjedhin të musliman thërtore. Nga se këta e një thëndi ku shetër. E kjo, akon në ishku me librin Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është të caktume dhe pacaktimin e Allahu Gjellera nuk do ndodh asë gjamë prej sendeve. Mirë po, kjo është ajo e cila është duke ndodh nësi përfaqën e tokës. Fëse të dhkurune ma e kuru lëkum. Allahu Gjellera ka përmenin mu'min ale Firaun, në fund a i kur kishëllon poplin Beno Israel dhe poplin e Faraonit, në fund i thot, fëse të dhkurune ma e kuru lëkum. Kini me përkujtu këta, ju kujtojt, këto firma me vonë, jë pëse nejna me qëmë. Kush e ndjek rrugën e sahabe vashti me qëmë vazhdi. Kush e ndjek rrugën e Amr ibn Khattabit është i mëshëm. Kush e ndjek rrugën e Abu Bekrit, ai rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i mëshëm. Nga se besimtari i shef fitnë duke ardhur. Besimtari i shef fitnë duke ardhur. Ato fitnë janë duke ardhur. Fitnët e parave, fitnët e dunjas, fitnë e vladit, fitnë e vatanit, fitnë e emrit, fitnë e përkufizimeve me emrat veçanta, fitnja e tifazve, fitnja e revanshizmit. Këto sene janë kanë edhe më herët, mirë po para kiametit me të madhe do të dalim, vëllazër. Me të madhe do të dalim. Sa që një person nga Kurejshi, i cili quhet Sufjani, do të del nga Damaski i sotshëm, ha? Nga Damaski i sotshëm, do të luftojnë Qabën. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa idha kanu bi bayda min al-ard, kur do të jemi në fush Bejda, që shuët, para Medinës, ju kësefu bi awalihim wa akhirihim, do t'i lëshën të toka të njerëzit. Aisha radiallahu anha, do të thot, i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, o i drumi Allahot, a vdesin edhe njerëzit që i merë me dhunjët rrugës? Thot po, vdesin. Ju hësheruna ala njëtihim, do të dalin para Allahot si pas njëtëve që i kanë. Do të dalin para Allahot si pas njëtëve që i kanë. Kjo është rënja e tiranëve, ajo periudhë e rënjes së tiranëve dhe ardhjes së xhilafetit sipas menhexhit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Jo musliman, a keni më kon me diktatorët, a keni më kon me demokrat, a keni më dash vëllezërit e juve muxhahida, a keni më dash musliman, do keni më vë dua për musliman datko. Në ball nuk i shkruan njerëzve që kanë më kon ala menhaxhin nubuwe sipas menhexhit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Me paçarçiyet. A njerit, ai personi që i kanë zemrën e vet iman. Ai personi cili e don ahiretin i shefo njerëzi. Dhe ai personi cili ka iman para kiametit, vallahi në syt e dëgjallit ka me lezu kafir. Ama vallahi ai personi cili do dynjan, vallahi nuk e shef syt e dëgjallit kafir. Allah na lut në këtë fitne. Kjo është fitne më e keqe që mund mendoj. Dhe nga këto fitne ka alarmue Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu. Nga këto fitne është frigu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur njerëzit do ta ndjekin dynjan. Kur njerëzit do të ndjekin dunjan, vazhni. Nëse marrin parasysh se sa njerëz të vënë sot mas dunjas, një pllam tokë çka bën njerëzit. Një tender çka bën. Një tender, një karike. Një vend pune, një shleper. Një metër vend. Një rrugë të vogël, nëse hin në rrugë të muslimanëve, shesë rrugët janë vënë 1 metër, 2 metra. Nuk guxon më lëshuas pak. Nëse vjen dëgjalli ai ta bën autoban. Ti shtron të rrugë. Të qërë sytë, qëtë pilotit, njerës kanë shku në për Gjermania, në për Zvicra, në për Evropa, me vite, kanë qëtë një biznis, janë mundu me bo. Qëka thutash?
Prandaj, nga kjo fitne pas ka lajmëruar Hudhaifa ibn Yaman. Kujdes për asaj. Kujdes, sepse xherimin që e bën ai bën për çeta. Ibadetin që e bën ai bën për çeta. Namazin që e bën ai bën për çeta. Mos shkojnë veprat tona huç. Nuk është kjo frikëzim. Me po, ka thonë i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam nga Enesi se çdo ditë që vjen para kiametit e nesër nuk është më e keqe. Çdo ditë që vjen para kiametit e nesër nuk është më e keqe. Në kohën e sotit e shef fitnën më të madhe vëllazë. E shef fitnën më të madhe në botën arabe, se si janë vërsul gjithë njerëzit. Janë vërsul të gjithë njerëzit. Në tokën e Shamit frigohen mos të bëhet një shtet i xhilafetit. Në tokën e Shamit frigohen mos të bëhet një shtet i xhilafetit. Andaj i dëgjon hoxhallart e televizioneve në botën arabe. E dëgjon hoxhallart indirekt të cilët janë në ekranin e Arabisë Saudite. Ata frikësohen më të madhe. Frikën e kanë shumë të madhe që mos shkojë njerëz me ato njerëz të cilët i kanë frikë Allahu xhallahu dhe nuk janë të mvarur asnjëherë prej tagutave. Madje ajo që ndodhi në Egjipt nga përkrahja e Arabisë Saudite të ilmanijinëve, të sekularëve, të njerëzve që se besojnë Allahun subhanahu wa taala, u pa me sy të veta të qartë. A thu kanë mend edhe kanë sy ata njerëz që me vite kanë marrë para për Arabisë Saudite. Ata njerëz që me vite kanë marrë për davetit Arabisë Saudite. Ata njerëz që Allah lidhën me Arabisë Saudite. A kanë sy edhe vesh? A kanë mendje ato njerëz me mush njerë për gjithmonë me mend se ata njerëz janë qeveri e dëgjallit. Ata njerëz janë vazhdimësi e qeverisë e dëgjallit. Sa për ilustrim? Në Egjipt, në Aleksandri, quhet një hoxh Yasir Barhami, mjekrën e kotë madhë qkaq. Quhet Selefi, pasusi Selefit. I ka marrë 150 milion euro për Arabisë Saudite me kanë kundra Mursit. Që zbashku me Mursin janë në qeveri. Edhe Mirzu. Dëmonë, nuk janë pajtu edhe në qëta e cila është gabim. Në rrugën e demokracisë nuk janë pajtu zbashku. Kjo është ajo fitnë për të cilën folim. Kjo është ajo fitnë për të cilën ka fol Hudhaifa ibn Yaman. Kur njerëzit shiten në pazar si kur molla, si kur dardha, si kur patligjona, kur e shesin krenarin e vetë, para asaj e kanë shet dinin e vetë me votimin që e kanë bërë në Egjipt, me pajtimin që e kanë bërë në kushtetut. Këto njerëzit janë njerëz më të dështum, prandaj nuk duhet muslimani me kanë objekt i eksperimentit të kujna. O musliman, o vllazni, mos u bëni eksperiment i kujna për njerëzit. Njerëzit bëjnë eksperimente me juve. Mos u bëni kur njëherë. Mandaj edhe tregojnë ti njerëz të tjerë, mos u bëni eksperiment i njerëzve. Anba, nuk është unë që është mashtrues. E ka mikrën e madhe, ka namaz, lexon namaz nataj, fa agjeron, si ku këtë muslimat. Ai dhe partia ti. Ti ka shumë, edhe në vendin tonë ka shumë të tjerë. Andaj kur njëherë mos u bëni objekt i basteve që i bëjnë njerëzit. Çfarë thënë ato agjallar? Kur i thuhet për fitnë të tilla, a s'ki frikë se muslimanë binë në kësilloj fitne? A s'ki frikë se shkojnë gjenë e njerëzit? A dini që ka thënë, kush është më i zoti? Halal, nuk është halal me shtin bastore parën tonë. A është halal me shtin bastore në sport s'ka fenë tonë? A është halal kjo? Wallahi nuk ka halal kjo. Kjo asë e ndalumë. Nëse lejohet, nëse ishtë lejuën bastoren në sport s'ka me shtije, lejohet pasunie, nëse ishtë lejuën. Pos lejohet asë jo. Ama feja Allahu subhanahu wa taala nuk është çështje kur njëherë. Nuk është çështje kur njëherë. Andaj le ti pastrojnë zemrat tona me dunjan që sot. Nga se ku të vinë ato fitne më të mëdha. Ku të vinë fitnet më të mëdha, ato të vinë ato fitne. Fitnja nuk është një send që dihet para vakti. Mund është me pashkue. Fitnja është një send që vjen për momentin. Fitnet janë dogmet e kuqit të shejtanit. Fitnet janë dogmet befasuese të shejtanit, befason. Djen për një herë. Se ki briti ato. Ta marin fëmijën. Ta marin familje. Ti marin se e që i do. Apo? Që janë fitnja. Që janë friga që i frikëzoj njerëz. Ta marin një sen, pas të japin. Kjo është fitnja e jahudive dhe krishterve sot. Kjo është fitnja e masonve sot. Ama muslimani nuk duhet me konë me ra, pre, nuk duhet me konë gjah e kësej fitnë. Nuk duhet me konë gjah e kësej fitnë. Andaj, nëse kapni për ata që ja konë Hudhaifa ibn Yaman, nëse kapin për ata që e kone Ebu Bekri, e Omeri, dhe sahabët i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë njëri ju nuk be me lejnë Allah në të fitne. Nuk bje në këtë fitne. E pastron vetën për se më arë ato fitne. Kalit e vetën për se më arë ato fitne të mëdoja. Fitne
për të cilat tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 7 vite para se të vinë dëxhalli, do të ketë thatësi. 7 vite para se të vinë dëxhalli ka krizë të madhe, buks ka mangur, s'ka njerëzit, fukarot ka më bëj madhe, s'ka në pas njerëzit, keq ka më konë për njerëzit, ato e në fitnë. Kur fillon fëmija me kajtë, e kur fillon gruja me anku, e kur fillon këshin me këshirë, e kur fillon tjetërin me pa, se ka mri, e ti s'ki mri kur gjojit, a janë fitnë. I jakë, kujdes për këse fitnë. Andaj, lusim Allahum, subhanu tërë Allahu Gjellat, në banë me atë grupë të besimtarve, që, do të, që nuk e ndikin dëgjallin, që e ndikin Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Ku ka darë parja vëzni, seni që ka darë shejtani për njerëzve ka thonë, me këto pare që janë shtip me arin dhe argjendin, do të krijoj taguta, do të krijoj qafira. Dhe ka thonë, mi afton për e biri të ademit ndaj parës që të donë parën. Qka që? Mi afton për e bive të ademit këtë dënë parën. Mi afton për e bive të ademit që të donë parën njerëzit. Nëse njerëz e donë parën pak ma shumë, a këto janë emocionit që s'kontrollohen, këto janë emocionit që s'kontrollohen, atëherë i mi afton shejtanit, i kemi pa njerëzit nuk e farin namazin, kemi pa njerëz kanë me shëndru haramin në halal, kemi pa njerëz kanë me ndrysh fetfaja në rmas, e kanë me vaqit njerëzve, kemi pa njerëz të me thonë, la harat, s'ka problem, nuk ka problem, nuk ka problem, nuk ka problem, edhe kanë me shqit fejnë Allahu subhanu wa ta'ala, si kur që i sheshin bat legjamat, si kur që i sheshin se në të bathi ishtë në dunja. E lusim Allahu në gjelala që Allahu subhanu ta'ala të në pasanë zemrat nga fitnja, nga zejgi, lusim Allahu në gjelala që Allahu të në pranon veprat, lusim Allahu subhanu ta'ala që Allahu të ndihmon mujahidat këtë që t'jen, që Allahu mujahidat t'i rrun nga syte shpionave, që Allahu mujahidat t'i rrun nga syte njerëzët që, që Allahu gjelala të bashkan fjalët e mujahidave, lusim Allahu subhanu ta'ala që Allahu gjelala zdo mujahid dhe zdo musliman i cili është në përburgjët e dunjas, Allahu të liron, Allahu t'i mbron, me veçantik lasni bëni dua për motët tonë muslimane që janë në përburgjë, nga se ka shumë prej motëra muslimane që janë në përburgjë. Në ikin e fundit që kanë ndodhur mujahideve 7000 në burgun Taji, edhe në burgun Abu Ghraib që është i njohur për gjithë njerëzit në dunjë, në skandalin që kanë ndodhur amerikanëve në Irak, aty burri kanë hik dikon 7000 vllazni musliman. Atje ka pas motra muslimane me mia. Atje ka pas motra muslimane me mia. Do më lut Allahu subhanahu wa taala si Allahu xhala ti lirana të njerëz. Dhe kjo është një përgazim i madh i muslimanëve se janë liru 7000 vllazër musliman në një amelie që s'ka ndodhur, nuk është e njohshme ajo, ajo amelie që ka ndodhur në mesin e muslimanëve. Prandaj muslimanët nëse nuk bëjnë dua sot për vllazërit musliman në dunjë, nuk di kur kanë me bë muslimanët. Prandaj ajo vija ndarse me fitness për të cilën fola dhe fitnesive janë mujahidat në dunjë. Ne lutni Allahun xhallahu ti Allahu subhanahu taba për atyne. Edhe Allahu xhallahu ti na bën për krahasve të atyne. Dhe Allahu xhallahu ti mundson ata njerëz që mos të varen kur një herë për tërëve. O sallallahu an nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin.